Pas ditën e së indes, me anën e një konference për shtyp të mbajtur në ambjentet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, startuan aktivitetet me rastin e 30 vjetorit të udhëtimit të rreth 20.000 shqiptarve me anije vlora drejt Italisë në kërkim të një jete më të mirë. Gjatë fjalës përshëndetse, ambasadori italian në Shqipëri tha ndër të tjera se vendi ynë meriton hapjen e negociatave. Më pas të pranishmit, kanë vizituar dy ekspozita të hapura në hollin e qendrës kulturore me fotot e emigrantëve shqiptar në barin në gushtin e vitit 1991. Përurimi i monumentit janë njerëz ideuar nga artistja italiane Jasmine Pignatelli në shëtitoren Taulantia ishte aktiviteti pasues. Kryebashkiake e Durrësit, Emiliana Saku, gjatë fjalës së saj, u shpreh se ata që ishin në bordin e anijes vlore 3 dekada më parë, shkruan historinë e dy vendeve, duke e cilësuar veprën e përuruar si një simbol të vazhdimësisë. Vendosja e këtyre dy skulpturave përballë njëra tjetrës përkujtojnë jo vetëm ato që ndodhi 30 vjet më parë, por janë simboli vazhdimësisë, dialogut kulturor, marrëdhënieve të shkëlqyera midis dy shteteve tona që lagen nga i njëjti det, deti Adriatik, i cili nuk na ndan por na bashkon gjithmonë e më tepër. Në këtë moment dua vetë se t'ju them faleminderit të gjithë atyre italianëve, njerëzve të thjeshtë që hapën dyert për të panjohurit, duke treguar shpirtin e zemërgjërsisë, solidaritetin e popullit italian dhe të institucioneve të tyre. Ndërsa përfaqësuesja e Bashkisë së Barit Ines Pierucci ka përcjell përshëndetjen e kryebashkiakut duke nënvizuar se historia e tyre ditëve është një histori që përsëritet vazhdimisht dhe nuk i përket vetëm Shqipërisë apo Italisë. Shfaqja La Nave Dolce, bazuar në filmin dokumentar me të njëjtin titull, mbylli kalendarin e këtyre aktiviteteve. Në skenën e improvisuar në amfiteatër, nëpërmjet interpretimit të monologut, aktori protagonist rrëfeu për jetimet e atyre ditëve. Aktivitetet për eksodin anijes vlora do të vijojnë në datën 8 gusht në barin.